Të nderuar shikues, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Edhe sonte takohemi me ju në emisionin ton Biseda Fetare me mysafir të ndryshëm prej xhallarëve të vendit dhe rrethinës në përgjithësi. Fillimisht na falënderojmë Allahun fuqiplot i cili na jep këtë mundësi të takohemi me ju nëpërmes ekranëve të kompjuterave tuaja për të biseduar rreth fesë Allahut dhe xhallar. Pastaj dërgojmë salavat edhe selamën për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, i cili është shembulli jon në jetën tonë dhe i cili na ka lënë rrugën e tij të qartë, se duhet ta ndjekim për të qenë i thartë e fesë të tij dhe përfituar rahmetin e Allahut dhe përfituar xhenetin pasaj në ahiret. Paqja dhe bekimi qofshin mbi familjen e tij të pastër të ndershme, me shokët e tij fesë të sinqertë dhe me gjithë ata që sinqerisht ecën hallave të tyre deri ditën e kiametit. Sonte në emision kemi, sikurse edhe shenjë në ekranin tuaj, një mysafir special të veçantë, mysafir që ne kemi dosë lojal anë të vjetër dhe që është i njohur me hutbet e tij emocionale dhe të zjarta nga xhamia e tij në qytetin e Mitrovicës, në lagjën e tij Shqipol. Në Shqipol, lagjën e tij Shqipol, në xhamin e re që është ndërtuar atje dhe që alhamdulillah është zgjeruar pastaj me ardhmën e këtij xhoxhës. Pra kemi të bëjmë me xhoxhin e nderuar Fatmir Efendi Latifaj, i cili vjen nga Mitrovica, i cili ka kryer fakultetin e Universitetit Islamik të Medinës dhe vazhdon studimet postdiplomike në Universitetin e Hapur Amerikan në Kairo. I urojmë mirëseardhje në këtë kanal, në këtë mëzhdis. E falenderojmë që ka ndarë kohë që të jetë me neve mysafir në këtë emision. Ne lutim Allahun dhe xhelal që ta shpërblen për gjithë kontributin e tij që e bën në fushën e davës në qytetin e tij dhe më gjatë. Hoxh, Allah të shpërblet që ke ardhur dhe do ta kalojmë sonte këtë mbrëmje me ju në këtë emision. Besoj se xhamati do të gëzohet në praninë tuaj se ju kanë dëgjuar emrin dhe ju ka pasur disa video, domethënë ligjërata, hutbe dhe ndodhje të ndryshme dhe kanë dëshirë dhe pasojnë që gjithashtu ju kanë domethënë mysafirë në për konaqet e tyre nëpërmes konakut ton. Edhe një herë Allah ju shpërblet. Fillimisht u kisha dashur me ju me çel bisedën rreth angazhimit tuaj si hatep atje dhe angazhimit përgjithësi domethënë si davexhi në xhamin tuaj në Shqipol, lagjën e Mitrovicës, po edhe në përgjithësi, domethënë se ka mundësi një përshkrim të shkurtër të aktiviteteve që ju i bëni për momentin si hatip i asaj xhamie. Bismillahirrahmanirrahim. Fillimisht e falenderojm Allahun xhalla shanuhu, i cili meriton çdo falënderim dhe çdo lavdat. I lutemi dhe i përgjërohemi vetëm Allahut. Përshëndetje dhe shumë selamet i adresojmë për Muhammed Mustafan sallallahu alaihi wasallam, për familjen e tij të bekuar dhe për shokët e tij fesnik dhe besnik ndaj këtij dini dhe për mbar umetin e tij deri në ditën e kiametit. Hoxhi nderuam, faleminderit për ftesën. Ju uroj suksese në programet dhe angazhimet tuaja. Lutem Allahun dhul xhelal që të na shtojë vetë dijen për angazhimet tona, ta dimi se jemi pjesëtar të një feje të cilës fe ishin të gjithë pejgambert e Allahut të dedikuar për të mësuar njerëzit për të lidhur me Krijuesin e tyre. Pastaj një privilegj shumë i veçantë pse jemi pjesëtar të umetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, edhe i gëzojmë faktit që na u dha rasti të jemi sa kemi profesion të jemi hoxh, aq e kemi edhe mision të ftojmë njerëzit që të lidhen me Krijuesin e tyre, për shkak se e kanë obligim dhe Zotën për këtë Allahu i ka kriju. Unë ashtu që përshkruajt e ti, në vitin 2004 kam diplomu në Universitetin Islamik në Fakultetin e Hadithit, falë Allahu dhul Gjelal. Pastaj kam vazhdu edhe studimit post-diplomike dhe ndërko mu dha rasti që të pranohem si imam, ligjerues, khatib dhe muallim pranë xhamisë Shqipolit në lagjën e Shqipolit, pra në kuadër të qytetit të Mitrovicës. Atje i zhvilloj, do të thot, aktivitetin tim dhe ushtroj detyren me gjdo përgjëtësi mundohem maksimalisht të akryj detyren afer 5 vite, tash do të thot bahën, plëtsohën 5 vite, prej si jem emru nga këshili bashkësis islame në Mitrovic dhe mundohem të jem, do të thot, i përpikt në punët e tona për sësmerje të kanë Allahut, mirë po përpikje tona duhet jenë në atë form që punët e cilat i krymë të i bojmë i përhirë të Allahut, me nderë, me respekt. Dhe të njëjtën kohë do të thotë të mundohemi që unë si hoxh edhe si lider shpirtëror i popullit tim i kam në jetën time dy objektiva. E para është të lidhë njerëzit me Allahun dhul xhelal, për shkak se këtë kemi obligim. E dyta, të lidhëm njerëzit me njëri tjetrin, për shkak se nëse njerëzit nuk e dojnë njëri tjetrin, nuk kënaqen
dhe nuk i gëzohen të arriturat e njëri tjetrit, atëherë edhe nuk hidhrohen me dështimet ndaj njëri tjetrit, unë jam i bindur se kjo është mungesë e imanit, mungesë e kuptueshmërisë dhe perceptimit të parimeve të shenjta të islamit. Për shkak se Allahu Dhul Gjelal na ka mësuar që nëse ne dëshirojmë të arrim kulminacionin e dashurisë ndaj Allahut Azza wa Jall, duhet në njëjtën kohë të duajmë të mbrojmë interesat e muslimanëve në përgjithësi. Do thotë detyrat tona janë që të rrimin në karshi popullit, të ndihmojmë se në kohë të vështërsisë kur ishin ata, ishin pjesëtar, do të thotë i direkt pranë popullit ton, për ta mbrojtë dinitetin, për ta mbrojtë vatanin, për ta mbrojtë gjakun, autoritetin, xhamin, shkollën, institucionet tona, vendin ton, të cilën me dijes dhe me mund e dhan pleqët ton, inshallah Azza wa Jall shpërblen. Dhe pas luftës do të thotë jemi non-stop pranë tyne që ti ndihmojmë në rrugtimin ton të gjatë që kemi spari para Allahut, pastaj edhe ndërtimin e vetvetes dhe kalitjes përsosën, rrujtjen e identitetit ton kombëtar o fetar. Mirë. Si hoxha atje ju mirëni vetëm me hudbën i mamlëkun, do më prirjen e ti prish musliman në falje dhe ty namazë dhe tyre dhe hudme në gjumës, apo kje dhe angazhim tjetër dhe më thonë? Pa tjetër, krahës do të thotë detyres e imam lakut, ligjerimit, kemi edhe detyra shtes të cilat shpesh do të thotë i kemi vënë vetës obligim, për shamu merëm edhe me pajtimin e personave, nëse ka ndonjë konflikt, ju sili rrugës gjidhje, këshilla, konsulta, sepse njerëzit kanë halë dhe dertët natyrave të ndryshme, andaj shpesh adresa e tyne për t'i qarë halët e tyne, për t'i zgjidhë, për t'i sjellë ndonjë model zgjidhjes problemeve tyne, vinë tek ne dhe trokasin e dyrtë tona dhe ne i presim me zemërgjësinë më të madhe të mundshme, duke ofru këtyne njerëzve alternativa se si duhet dalin prej problemeve. Për shkak se Allahu na ka mësuar se duhet t'i ndihmojmë njerëzit në punë të mira, në devotshmëri dhe në bëmirësi, dhe t'i largojmë njerëzit nga punë e këqija. Dhe shpesh njerëzit e kanë të fiksuar në ndërdijen e tyne se patjetër se hoxha është ai i cili i zgjidh ose të paktën ju jep një këshillë e cila kishte me ju bë dobi. Me këtë lami pastaj merrem me disa aktivitete tjera, siç janë hajratë, siç thot populli, ndërtimin e rrugëve, zgjerimin e xhamive, rregullimin e puseve ose gjuhën e popullit bunarëve, që të jenë në shërbimin e popullit. Për shkak se ne nisëm prej një parimit islam ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njeriu më i mirë është ai cili është në shërbimin e popullit. Edhe ne mundohemi vazhdimisht që të jemi ur lidhse mes popullit dhe Allahut, në atë kuptimin e drejtë, por atë njëjtën kohë mes njerëzve ndër me tyra, ashtu siç e potencuam edhe më herët, edhe njerëzit kanë nevojë që do të jemi në shërbimin e tyre të paktën gjërat më elementare të besimit të tyre, po të mirësjelljes, edhe të pastërtisë, por edhe disiplinave të ndryshme të paktën të kenë ndonjë njohuri rreth tyre se më të vërtet nevoja për ditë, për të kuptuar, për të pa yrnek ose model është shumë e madhe sa që njerëzit do të thonë mezi spresin të shohin edhe të bashkangjiten në planet të cilët i kemi ne. E përmendet punën e pajtimit gjashëve. Po. Gjatë përvojës tuaj, si e keni vërejt njerëzit ju nënshtrohen këshillave tuaja, domethënë propozime dhe sugjerime për të kaluar një zank e cila ka mundësi me qenë shumë e koklavitur në kuptimin që të jenë përzier shumë pal në atë zangë, dhe më thonë, dështë është në rizik jeta shumë njerëzve nga jo zangë. Ata ju nështrohen këshillave dhe sugjerimeve tuja, i pranojnë me zemërgjërsi, kundërshtojnë, apo si ndodhë, zakonisht, dhe më thonë, se ka mundësi pak ma figurativisht se, po më interesant, dhe më thonë, lidhshmëri e popullit në të rase me figurën e hoxhës. Populli jon me shumicë dërmuese është musliman. Edhe falenderojm Allahun Dhul Xhelal për këtë mundësi se të jesh musliman, është dhuntia e Zotit, është udhëzim të cilën Allahu Dhul Xhelal ka dhënë udhëzon dhe ka dhënë lënë në humbje. Ne kemi të qartë këtë. Populli jon, edhe pse është rani pluhën, do të thotë i ignorancës mbi informatat e tyre rreth Islamit, po edhe mbi çasin e tyre ndaj Islamit, kur t'ju sharo se ka thonë Allahu dhe ju referohemi fjalëve të Zotit, ju referohemi jetës praktike të profetit ton sallallahu alaihi wasallam, ata të thotë e shohin se atë boshllëç që është në zemrat e tyne, në qasjen e tyne, e shohin se s'ka mundësi me zgjidh këtë problem dhe me ofru besueshmëri të plotë
edhe në shtrëshmërit plot, se sa kur t'i ofrosh njerëzve fjallë Zotit dhe të pejgamberit sallallahu alaihi sallam. Se Allahu thot në Kur'an u tëmë me të kelimet u rabbi kësit kënë u adla, fjallë të Zotit tanë u Muhammed, jenë të drejta dhe jenë të vërteta, dhe thot vërtëtsia dhe drejtsia t'yne, ju drejtohen njerëzve që në këtë drejtim. Edhe shpesh do të thot kur njerëzve ju të regon qartazi se gjithmonë ai i cili u gjinderum është i dëmtuar, i është bë palës drejtë pa drejt, apo zullum që i themi ne. Kur ti themi se nëse ti fal për hir të Allahut, nëse ti e frenon mëlefin ton për hir të Allahut, nëse ti e deponon për hir të Allahut edhe prat prej Allahut atë veprën e mirë që ke deponu, ata do të thotë gjejnë si force imanore. Sa që dhe poplin është i për, do të të ka përjetu rastet të ndryshme, edhe kur t'ja përmensh Allahu dhe gjeneti që i pret ata, edhe mëshira dhe rahmeti Allahut, edhe në kompenzim kësaj pritet falet më dha prej Allahut, ka rastet cilët edhe falin hakun e tyre për hatër të Zotit. Edhe do të thotë jekin dorë prej drejtës, do shtë edhe prej drejtës tyre. Mirë po këtu është vëzoj rastin, hoxhin dërum, që t'ja bëj me dije poplit që t'i largohet, do të thotë t'i largohet kërkimin e zgjidhjeve të dikush tjetër, i cili nuk është kompetent për këtë, si që në zakonet, e cilat zakonisht dëmtohet njëra palë, ose ai cili din më mirë me folë, ose ai cili është me autoritet familjar, me periudhë fisnike, ku ta dijune, do të jetë gjithmonë i shpërblyer prej palës tjetër. Mirë po kur të vinë në xhami, ata kanë besueshmërinë e plot se kanë ardhur në shtëpinë e Zotit. Të këtë kërkojnë zgjidhje prej Allahut. Prandaj ne e bartëm këtë përgjegjësi mbi supën tonë dhe mundohemi me aq dije, me aq kapacitet të informatave tona, po edhe të konsultave që i bëjmë nëpërmjet, do të thotë, mjeteve elektronike, edhe me dietar të botën islame, por me njerëz që kanë përvojë të profileve të ndryshme, mundohemi t'i ofrojmë një zgjidhje që edhe ky popull hoxhë i nderuar, edhe i shikues të nderuar, sa herë që është lidhë me hoxhallar, sa herë që zgjidhjet e tyre i kanë lidhë me alternativat që ka sill elita fetare, kur njëherë nuk i ka dëmtu interesat, qofshin të niveleve lokale apo edhe ato të thot niveleve më të larta. Të kjo çështje që përmendet puna e pajtimeve dhe ndikimi i fjalëve të hoxhallarëve në zbutjen e tensioneve, bile edhe në eliminimin e shkaqeve të zënkave edhe pajtimin pas zënkave të caktuar, nxjerrin shesh një të vërtetë që disa herë tentohet prej mediave tona të injorohet dhe anashkalohet. Dikush me qëllim apo pa qëllim, tash nuk dojmë të him në zemrat e njerëzve, ama mundohet ta injoron kontributin e madh të hoxhallarëve në zhvillimin e kombit ton dhe popullit ton në përgjithësi. Me rastin konkret që e përmendet, duhet shesh se kontributi është jashtëzakonisht i madh, sidomos momentet e vështira e para, dhe dyta dolshesh një element shumë i rëndësishëm që përsëri edhe te populli pa marr parasysh nivelin e dobët fetar që e ka, përsëri e din se zgjidhja e hoxhës është e drejtë, është e paanshme, nuk është e interesit, andaj të gjithë palët zakonisht, kam dëgjuar për rastet e tuaj, edhe rastet e xhallarëve tjerë që marrin pjesë në pajtime, kam dëgjuar se ata me dëshirë më të madhe i nështrohen vendimit të një hoxhe apo të një grupi të xhallarëve dhe pajtuesve se sa të dikujt tjetër, sepse janë të bindur se ai nuk punon për interes. Nuk e bën për mëmojt kënjë në futboll, por mundohet me zgjidh problemin edhe funi fund gjithë të gëzojnë një qetësi dhe rahati mes dy familjeve apo palëve që janë në konflikt. Dhe kjo e nxjerr çështë, do të thonë atë që thash se do të imani ekziston te populli jon, dëshira dhe respekti për xhallarin ekziston. Normalisht tash mund dikush ata kesh përdor atë, mirë, por përgjithësi ekziston nivelduar dhe kjo është një gjë e mirë. Edhe dysha piksoj me kalute në një pikë tjetër, domethënë që ka të bëjë gjithashtu me atë injorimin e kontributit të xhallarëve. Tash kohën e fundit në indirekt, dikur në dhe direkt, por shojmë ose mos në internet kur të lexojmë, e shohim se ka një farloj ofanzive dhe sulmit të pandalt një pas nëshëm bi figurën e hoxhallarëve të caktum në Kosovë dhe qënti. Dhe dojmë në përmes këti kontributit paraqesin disa hoxhallarë që janë pak ma aktiv, si kurse ata nuk janë patriot dhe nuk kanë ndjenja kombëtare dhe nuk janë në shërbim të popullit vetë. Sa është kjo e vërtetë sipas përvojës tonë konkrete dhe asaj që ju e shihni në media? Fillimisht duhet ta kemi qartë se nuk ka mundësi të kemi atë dhe dashuri të sinqertë dhe të mirëfillt nëse nuk kemi fetari të mirëfillt të cilën Allahu e dhënë dhe i dërguari i tij do të praktikisht i ka thirrë njerëzit.
Hoxhallart gjithmonë, do të thotë në dekadat e kaluara, në shekullin e kaluar, sidomos prej viteve 1913 e tutje deri në vitin 1999, kanë dhënë kontribut në vetëdijen dhe rujtjen e identitetit kombëtar gjithmonë. Për shkak se ne e kemi pjesë përbërëse të besimit ton, të respektojmë edhe të nderojmë ato të cilat Allahu Dhul Gjelal na i ka dhuruar. Gjuha jonë është dhëmtia e Zotit, tradita jonë është dhëmtia e Allahut. Edhe feja jonë është e patjetërsueshme që është kontribut dhënës në rujtjen e traditave shqiptaro-kombëtare, për shkak se e kemi emanet. Andaj shpesh unë i referohemi xhamatit se nuk ka mundësi më u kon kombëtar i mirë nëse nuk je fetar i mirë, nëse nuk je besimtar i ndershëm, nëse nuk je musliman të cilën ti Allahun e ke zgjidh me adhuru ashtu që shkërkon Islami, feja jonë. Hoxhallart e kanë rujt këtë popull prej asimilimit, prej mënyrave të ndryshme. Ka qenë njëra prej mekanizmave shumë të fort në rujtjen e identitetit këtij populli, prej traditës, prej kulturës, prej gjuhës, prej zakoneve, prej dokeve që janë lidhur ngushtë saq edhe me besimin dhe me Islamin, edhe me mësimet që i kanë predikuar këta hoxhallar. Saq edhe në raste të ndryshme, do të thotë shumica e patriotëve tan, cila do të thotë ndoshta edhe kanë flijuar jetrat e tyre, kanë flijuar pasuritë e tyre, kanë flijuar çdo gjë në shërbim këti vendit, nëse shfleton pak për historikun dhe gjenezën e tyre, kime pase ose baba i tyre, ose babgjysh i tyre, kam e qenë hoxh ose praktikus i flakt i Islamit. Për shembull më konkret, e kemi Bac Shaban Jashari, i cili është baba i herojit ton legjendar, komandantit legjendar të UÇK-s, Adem Jasharit, Allahun xhennet na të bofti ja Rabbi të gjithve. Ai ka qenë edhe hoxh edhe ushtrues i detyrës së imamit në katunin e tij. Edhe njëri i knushëm, si thot populli, i cili ka kry me dinitet edhe prej imanit cilin e ka mësus, a i cili vdes duke mbrojt moralin e ti, duke mbrojt fen e ti, duke mbrojt atdheun e ti, duke mbrojt vatanin e ti, do thot që dalin të parimin nga mësimet e pasrë të islame, ata dhanë jetën edhe u banën shkas që liria të navije edhe të gëzomi këstynë të mirave. Sot, gjithashtu në historinë kombëtare kime pa ati në vitet, do thot në fund luftës e dytë botërore, kur hegemonizmi serboslav, i cili gjith atë kapacitet të gjelozis, të shfrenume ndaj këti popullit për të asimilu, pastaj kur reflektu dhe me depërtimin e 1 milion qytetarëve tanë në vendet në shtetin amë Shqipërisë, në fund u reflektu, e shë për shumë në fund të luftës atë në vitin 1945, do të thotë kur lidhët lidhja dytë e Prizrenit në krye me Hoxh Idris Gjilanin, i cili i prinë dhe ka qenë njërë prej motorëve të kësaj levizje për të hinën në një ombrellë të jetojnë shqiptarët, në një ombrellë të shtetit tyre dhe të hekin nga qafat e tyre, do të thotë robrin serboslave, e shë atje se Hoxha ka qenë njëri prej kontributit dhënëve atë shumë të mëdhaj, sa që ata e vrasin formën më tinzare, më dinake, sa që e japin në opinion se kinë se Hoxha ka bërë vetë vrasje. Edhe mas 45 vite, dikun vitet e 90-ta, tregohet do të thotë se si ka qenë, si ka rjedhë fundi Hoxhës. Nuk ka qenë e vërtet, për shkak se Hoxhën e kanë djegë me benzin. Edhe kur i është vënë flaka, Hoxha ka përshpërit në vete, ka thonë fjalët e fundit, po e bëjnë jetë me vdek për hatër të Allahut në shërbim popullit tim, edhe Hazreti Jahjaja ka bo sabër, a i ka full vetit i ka thonë, Hazreti Jahjaja ka bo sabër ma shumë se ti o Idris, se dhe atë jahudet e paten prej, e paten masakru, përshka thire se ti në besimin e vërtet në Allahun, thot, e ti nuk i duke bo sabër një farforme, i ka dhonë kurajo, vetë vetës ti që të bënë sabër në atë moment të vështirë. E atë në prezent ka qenë njeri prej UDB-s, i cili ka qenë shqiptar pastaj, pas 45 viti kur është, do të thot, është prish federata e ishë Jugoslavis, atër kanë fillu tani njerëzit ti të regojnë dë vërtetat edhe, si shtot edhe Zotin, kur anë
wal aqibatu lil muttaqin, përfundimi i mirë është gjithmonë për të vetëshmit, edhe pse është thonë në opinion se aje ka bo vetë vrasje, mirë po besimtarët e kanë ditë se hoxha edhe besimtari kur njëherë nuk bën vetë vrasje, përshkak se është kjo mëkat makabër edhe ka ndalu Allahu Gjelle Gjelaluhu, edhe e kanë ditë dhe u qëtësu zemrët e besimtarëve se hoxha nuk e ka bo një gjithë të tilë. Pra ndaj, pastaj duke pos parasysh edhe gjatë luftës se UÇK-së, do thëmë me dhjetra hoxhallarë që kanë qenë pranë ushtarëve të veshur me uniforma, duke mbrojt luftën dhe duke mbrojt tokën e tyre, tokën tonë, e cila është toka autoktone shqiptarve, do të thot me gjitha ato këshilla, me gjitha ato korajo të cilat kanë buru nga mësimit e tyre që i kanë mësu, pastaj edhe para luftës, do të thot medrese e mes Malaudin ka qenë, me të vërtet një qerë dhe asnjë në institucionit të përkoshme të asoj kohe, të gjitha ato levizi kanë buru prej ati brumi, gjitha njëri, do të thot është ushqy prej durve të medreses, pastaj edhe popullit, sot i kemi edhe dëshmorë cilë kanë dhonë jetën, do të thotë edhe radhitën kur të sheh ti biografinë e tyre se ta kanë qenë do të thotë hoxhallar, cila do të thotë kur ka ardhur puna i si shtojnë të parë ton i parin në saf por edhe i parin në istikam. Kjo është pjesë e besimit ton. Andaj kemi dhënë kontributin e madh, edhe njëra prej tash që po më kujtohet prej kontributëve të mëdhej të hoxhallarëve është për shkak se hoxhallarët i kanë thonë këtij popullit, o popull i dashur, nëse dëshirojmë ti bëjmë rezistencë stoike do të thotë sulmeve dhe barbarisë serboslave, ne duhet fëmijët tanë të martojmë sa më herët dhe të bëjmë fëmijë sa më shumë. Edhe vetëm një shembull, a thuval sikur të shkon përqindje në Kosovë, 95% shqiptar me 5% minoritete tjera, të shkon e për afërt ajo përqindje me 60-40 ose ku ta diunë, unë jam i bindur se situata do të ishte krejt në disfavorin e shqiptarëve. Mirë po, fal dëgjimit popullit tonë dhe fal këshillave të sinqerta të hoxhallarëve që populli jon mos lejon të asimilohet, por të martohen sa më herët, të bëjnë fëmijë sa më shumë, të shtohet do të natalitetin popullit tonë, sot Kosova e mbon vendin e parë për nga shtimi madh natyror do thot në Evropë, e kjo është falë mësimeve dhe këshillave të cilat i kanë dëgju me vëmendje, e vetëm besimtari beson kurse ai i cili s'beson ai s'ka çysh me premtu. Mirë, po këtë ki kontribut i madh që na normalisht e shpalosëm sekvenca vetëm, nuk arritëm që po të flasim sa ti ndoshta duhet edhe simpoziumet me shkencorë domethënë në mohën. E maj men për Molla Idris Gjelan është majt një simpozion, është botu një liber dhe me atë që ka përmundu. Figura t'ju nuk është e panishme në mediat tona, për shumë nuk i ti emision dokumentare që i bën TV-a shtetënore e Kosovës dhe mërët të këja mbi. E maj men para disa ditve ishte një emision dokumentar për Hoxhë Hasan Efendi Nahin, mirë për ishte iniciativë Vashis Islame, jo e vetër të kësë, që është servis publik që do më thonë zhvillot me taksa paguese që e musliman do më thonë taksa paguese atyve shërbimve. Nuk i emision dokumentare për to. Nuk i do të manifestime në emën të tyre. Nuk i emërimet të objekteve, të institucioneve, të çmimeve në emën të tyre. Përkundër asaj kif personalitet tjera që kanë kontribuar ndoshta atë procesin shqiptar nga afër apo nga larg, apo shumë pak ndoshta kanë kontribuar, por përsëri shumë institucioneve të mëdha u japin emër. Në ky injerim, masane, kontributi i madh i medreses të Bashkisë Islame në momentet më të fshija që ka kalu Kosova, domethënë në dekadën e fundit, dekadën e shekullit kaluar, do thotë kur ishin sistemi paralel i Kosovës me atë të Serbisë, i shfrytëzoshin xhamia dhe institucionet e Bashkisë Islame për të bërë aktivitet paralel. Sot vjen mohbeti shamis në përshkolla, vjen mohbeti i mësim besimit në përshkolla dhe gjejmë një ignorim, domethënë a thuvall e mirë ashtu do të më paguajt. Absolutisht, kjo s'ka të bëj nuk ka të bëj as për afërt, as për larg me etikën dhe virtytin e shqiptarëve. Nuk ka të bëj. Mirë po, gjithmonë më shpres ky popull, për shkak se populli më shpres dhënës, edhe popull i cili shpreson shumë. Është populli shqiptar. Edhe këli po, pa tjetër se me besimin ton, shpresojmi se një dit lider ton, edhe elita politike duhet të kuptoj për shkak se ata janë njerëz tanë, edhe nuk kanë nevojë ta mfshefin dhe të ikën nga vetvetja aty, për shkak se edhe Pentagoni, edhe Kremlini në Rusi, edhe gjitha mekanizmat ndërkombëtar e dinë se 95% i këtij popullit i përket besimit islam. Edhe nuk ka të bëj kjo absolutisht pse njerëz të ikën nga vetvetja e tyre dhe të ikën nga identiteti i tyre. Edhe duhet ne patjetër që do të thotë të lansohet mësimi fetar në shkollat publike,
patjetër duhet të lejohen njerëz të respektojnë të drejtat e njerëzit, përderisa ne gjetëm, domthonë gjetëm forcën e moralit që ti ofrojmë edhe ti integrojmë pakicat, sidomos ata cilët na vranë, na plaçketën, na masakruan, na depërtuan prej vendit ton dhe infrastrukturën e pleqve ton që me ndjerës edhe me mundin më të madhe ata dhanë kontribut këtë drejtim, ne e dëgjën dhe ne shkatruan totalisht, ne gjetëm forcën e moral që ti ofrojmë ata dhe ti integrojmë në institucionet tona, nuk ka të bëj, nuk kudzon absolutisht që njerëzit mos pranojnë edhe të diskriminojnë shumicën, sepse unë jam i bindur, as dëshmorë ta nuk kanë dhënë jetën e tyre, pa asune si invalid edhe shok mi tjerë, plot cilët i kanë humbë gjymtyrët e tyre në luftën e UÇK-s dhe tjerë që do thotë kanë dhënë prej gjyt vet dëshmor, nuk kanë luftuar për t'i bën pakicën me shtet e shumica të humbë çdo send. Pa të drejtë. Pa të drejtë. Pa të drejtë. Mirë po, secili ta ketë të drejtën e vet ashtu siç do thotë e kërkon e drejta ndërkombëtare. Unë shpresoj në emrin të Allahut se dal nga dal fetaria tek populli im ka filluar të ngritet, njerëzit të interesohen për fenë e vet, të interesohen për adetet e veta, të interesohen për besimet e veta, secili ta praktikon atë të cilin ai e ndjen dhe let lexojnë njerëzit të ta mësojnë dhe t'u japet çësje të dojnë në këtë drejtim kontributin e çmueshëm. Unë nuk di se ka mundësi dikush të ecë përpara duke e njohur vetveten. Unë nuk di se dikush ka mundësi të ndihmoj tjetrin duke u mundu të shantazhoj njerëz të vet edhe duke u mundu të diskriminoj njerëz të vet. Andaj populli nuk e meriton që të jenë sot e 13 vite pas lirisë, të jemi do të thotë shkollat tona mos të kenë çësje të mësojnë fëmijët e tanë se kush është Zoti. Kush është pejgamberi i tyne, kush është feja e tyne, cila është kibla e tyne, cili është Kurani i tyne, cilat janë normat, paktën informata të përgjithshme, nga kultura e gjon që duhet të mëson çdo kush për besimet dhe parimet e etniciteteve dhe përkatësisë tyre fetare. Sa ishte pa u shpallt pavarësia e Kosovës, ishte një argument, me thonë gjysmë argumenti që na veshën neve, ej, mos e theksoni shumë fen të shqiptarëse, normalisht ne jemi të dobët, perëndimi sot nuk është musliman, është i krishterë në përgjithësi, pa marë parasysh çfarë shkolle krishtere i takon, ta bëjmë pavarësinë pastaj e shohim domethënë. Ai ta zonë se ndodhja e kaluamën, që na u shpall pavarësia që viti 3 tani domethënë. Edhe tash a na po dëmtojmë domethënë në zhvillimin e shtetit Kosovës apo që të tjera domethënë, faktikisht sa është ky lloj logjikimi i shëndosur. Unë mendoj se kjo piknisja e startit tyn është i gabuar, për shkak se edhe tjertë, edhe përëndimit, cilët në nivelin, do të thotë, në kanë ndihmu, në kanë përkëra, në kanë bështet në kauzën tonë, edhe të luftës, po edhe të aspiratave politike për të ndërtu shtetin tonë, ata në kanë ndihmu dhe në me të vërtet në kanë ndëru. Mirë, po unë jam i bindun, si kur ne ta përkërami vetë vetën, edhe ta rujmë me fanatizmin më pozitiv të mënshëm identitetin tonë, i cili në gjyrim i fort është edhe çështja fetare islame, ne do të jemi më të respektuar te ta. Për shkak se ata i nderojnë njerëz të cilët do të ruajnë vetveten e tyre. Andaj unë i thras edhe prej këtij mediumit juaj. Edhe në vazhdimsi i thras popullin, për shkak se çysh është populli, është edhe elita e popullit. O Zotën, kështu na ka mësuar pejgamberi jon Ali sallatu selam, që të zgjohet kurresa për të njohur fenë e tyre, për të njohur besimin e tyre. Kjo duhet patjetër edhe nëpërmjet mekanizmit të shkollimit, arsimimit, edukimit, për shkak se ndoshta sot shkolla po ndërtohet. Mashallah, qeveria jone ka ndërtuar shkolla me 10 shkolla, do thotë ju ka dhënë çasje njerëzve, infrastruktura është përmirësuar, mirë po këto shkolla duhen edukim edhe zaten vet do të thotë shiçot institucioni i arsimit thirrët edukativ arsimor, nuk thirrët arsimor edukativ. Spore arsimi pastaj edukimi. Ja, pa spore shkon edukimi pastaj shkon arsimimi. Nëse kemi një edukim të mirëfillt, pritet ka indikacione të kemi edhe arsimim të nivelit më të ngritur dhe më të mirëfillt. Un jam i bindur se nuk kanë rrugë zgjidhje tjetër përveç se duhet ta pranojnë që në mënyrë institucionale të futet mësimi besimi në përshkolla, të jepet çësja më e drejtë dhe më e madhe e bashkësisë islame dhe e islamit në përgjithësi në institucione, për shkak se kur është prani
mësimi aktiv i islamit, unë jam i bindur nëse nuk kemi mundësi krejt të asgjësojmë dukurit negative, ne reflektionit edhe reflektimit e tyre edhe prezentimit e tyre do t'i minimizojmë dukshëm. Po, sigurisht, ne jemi dëshmitar të asaj që sa djemë për shumë kanë qenë dhe djetë në varë nga droga, ose kanë qenë për shumë kriminel, me udhëzimin e tyre dhe më thonë matë në kuptimin me këthimin ka gjaminje, fillimin e faljes, fillimin e mësimit të ligjratave fetarve që kanë lonë ata, dhe më edhe në vashmuni nga droga, edhe na kemi rase shumë që i din qytetet saktume, dhe më thonë. Ashtë. E kjo të regon konkretisht se do në kontribut i hoxalarve në udhëzimin e trive ka qenë në shërbim të vetë Kosovës, dhe ashtë. Tentativa për t'ja ngushtu hapsiren e veprimit hoxhallarëve është fillimisht antikomtare, antishtetësisë së Kosovës, e pastaj mos flasim për se është antifetar dhe normalisht i sjell dëm aty fillimisht ndonjë pastaj normalisht ditën kur dalin para Allahut të gjallë. Nëse kalojmë nga kjo sferë tjetër, ju si hoxhë nderuam, sikur se e përmenda në fillim, keni një jehonë dhe keni një respekt një pjesë e madhe xhamati 3 dhe dy video incizime të rastishme që kanë ndodhë, se fatkesisht domethënë nuk është punu shumë që domon ligjrata që i mbani të emetohen domethënë dhe të publikohen, besoj që kjo mangësi ta them ashtu domethënë se marrën se kam të drejtë se kam guximin ta them. Absolutisht. Duhet të përmirësohen të ardhmen se është pjesë angazhimit që ato të incizojnë. Tanë elhamdullah mjetet të komunikimit na bëjnë të mundshëm të gjithëve ose ti përcjellim direkt domethënë drejt për së drejti hutbë që i mani apo ligjatat apo të incizojnë ose të përpunojnë dhe të publikojnë në internet dhe të ketë çështje secili domethënë në përfitimin nga të mësimet dhe ligjata që jepni. Për në ato që kanë ndalë, janë dy raste për vetje, spako dhe më të ndesha të ndalë me to pak më tepër. Të bëjmë një qërëm se ne kemi po, atë që kanë ndodhë, mirë po se kemi po, atë që kanë ndodhë, deri kërgarë dhe momenti që si, për shumë rasti por është, kura i djeloshe dhe më thonë, Gjermane, thotë shahadetin në gjami në tuj, edhe ligjrata për Haxhi Hamzë, dhe më thonë, e cila është mjaftë emocionale dhe, ja vlen, dhe më thonë, të ketë njëri asje emocione për njëri. Të e para, dhe më si ndodhi që ju të akut ma djarë dhe ajtë, dhe më thonë, e vendosi që të shprej, dhe më thonë, pranimin islamit në gjamin tuk. Me të vërtet, është një rast shumë interesant. Këtë ka ndodhë me një gusht vitit 2008, dhe të dykon ofër 4 muj pas shpallet pavarësisë të Kosovës, ishte ai vit shumë i begatshëm për popullin tonë, e cilën e kemi prit, dhe më thonë, ofër një shekulli që të lirohëm nga zgjedha serboslave. Edhe kështu që dashti Zoti, do të thotë dikon, do të thonë në fund muajit korrekt, unë të kem kontakte me Kevinin, i cili ishte do të thotë ish Kevini, pastaj Kemali i ardhshëm. Kevini rrjedh do të thotë prej një familje e cila do të thotë babën e ka shqiptar musliman. Mirë po kur prindi i tij divorcohet me të emën e tij e cila ishte gjermane, do të thotë Kevini kurrëherë babën e vet nuk e ka pa. Kur njëherë Kemajli ta shtaquj, nuk kanë ditë për prej ardhen e ti. Deri sa kur i mbush 18-at, interesohet për prej ardhen e ti. Kur a i interesohet e ema e ti, Gjermane, e cila me të vërtet është për të falendru se të pak të nuk ja kam shifë realitetin djallit vet, se kush është a i, prej kahit vjen, gjak i kujt është, edhe i tregon se babë ai yt është prej Kosovës. Edhe ai vjen në Kosovë, edhe njoftohet me babën e vet, të cilin e sheh për herë të parë pas 18 viteve. Edhe vin baba i tij është kthy prej Gjermanisë, ka ardhur këtu në Kosovë, edhe vin tek unë në xhami. Thonë se kështu kështu djali yn është ky, i cili është rrit si i krishter. Mirë po, ky a është musliman, a duhet ta bëjmë musliman? Kështu që do të thotë, edhe pse ka, do të thotë, i ka los tek Islami, mirë po është rrit, është vetëdisu dhe është edukuar frymën krishtere. Andaj, sipas parimeve të besimit ton, jemi të obliguar që t'ia mësojmë hyrjen në Islam. Edhe pse do të thotë ka rrjedh nga muslimant, mirë po në realitet ky nuk është musliman. Atër duhet ta edukojmë prej fillimit, ta mësojmë deklaratën e Islamit. Po, hadithi pejgamberit se gjokosh linë natyrën e pastër, pastër prindrit e bëjnë të krishterë. E pikërisht ky hadith praktikohet me realitetin të cilën e ka jetuar Kevinit, Kemali i ardhshëm. Edhe kështu që unë mësoj, i tregoj ti djali ke los nga muslimant, mirë po musliman nuk i, se ai do thotë nuk din asgjë për Allah, nuk din asgjë për pejgamberin. Me një fjalë nuk din asgjë për Islamin. Andaj unë i mësoj pak edhe më on të
përkthyesit, ai thot, unë thot dëshiroj ta pranoj Islamin. Me të vërtet ngazllehem nga emocionet, edhe ishte një knaci shumë e veçantë, edhe na ja mësojmë shahadetin, edhe e ruajmë ditën e xhumës që të bëhet më madhështore, ta hapum lajmin në katër anët e Kosovës, se është njëra prej gëzimeve që u dha rasti, xhamisë tonë dhe xhamatit tonë ta përjeton praktikisht hyrjen e një jo muslimanit në Islam, hyrjen e një personali, e një njeriu, një personit i cili do të thot pas sa viteve i kthehet originaliteti i tij, për shkak se çdo ke origjina njerëzimit rrjedh nga Islami, që është potencuar hadithin, por të njëjtën kohë u po praktikisht se gjaku nuk hu, prapse prap do të kthehet këto. Edhe ne i mësumi shahadetin, ai pak do të thotë kështu, edhe pse kurrëherë veshët e tij nuk e kanë dëgju deklaratën e shahadetit, kurrëherë nuk do të thotë ndoshta nuk e ka lexuar ose nuk ka dëgjuar, mirë po as shpejt e perceptoi, as shpejt e theksoi, as bukur e deklaroi, saç neve na emocionoi të gjithëve. Dhe shije qarta zënë i paraprim, thuj kevin la ilaha illallah, a i thët la ilaha illallah, thuaj Muhammedur Rasulullah, a i thët Muhammedur Rasulullah. Edhe pastaj gjemati emocionohet, dikun ishëm ofër 2000 vetë në gjami, gjamia ishte stërmbushur, hodhë, sa që edhe rruga gjamis ishte e përplot, sa që kishtë edhe njerë cilët cilët e pregadit një atje një gazmend, për ardhjen e një djaloshit në fejnë tonë, një antarit tri në shtëpinë tonë, për shkak se ne duhet të atrajtojmë njëri tjetër si të jemi në antarit një shtëpije, edhe të barabart, edhe ai pranon Islamin me vullnetin e ti, jo me imponime, la i krahë fiddin, nuk ka dhunë në fejnë, nuk ka imponime në fejnë, dhe si shtot i bën këthire, rahim e Allah, në tëfsirin e ti, thëtë në kur dhjën të kjo ajet duke komentu, thëtë edhe nëse ti imponon atyune Islamin, edhe ta shtiren se janë musliman, atyune nuk ju bën dobi të Allahu, për absolutisht, dhe nuk kanë shpetim, dhe të të shkjo bubë statistika, po, absolutisht, kjo është mes ati dhe Allahut krijuesit xhelleshanuhu. Edhe pranon Islamin dhe ai thot hoj un ty ta vot drejtën ti të mandrosh emnin. Edhe me të vërtet mu dha një privilegj i mirë në këtë rast, faleminderit për ty, për familjes, për babës ti. Edhe unë me një rani përderisa ka pas emrin Kevin, thash bismillah Kemal pe vënojmë emnin, edhe e pranoj edhe pra asoj dite me të vërtet kishte një kënaqësi pse e barte emrin Kemal, na pastaj familja e tij e kanë kryer edhe ceremoninë e synetimit, secila është obligim i muslimanit. Pastaj i kemi mësuar edhe gjërat më elementare të pastërtisë, gjërat më elementare të praktikimit të namazit, të agjerimit, të kuta dijone, dhe kështu që i urojmë atij shëndet, elus Zotin Dhul Xhelal që ta ndihmoj, ai është kthy në Gjermani, vazhdon jetën si musliman, fal 5 kohë, rrin me prindin e tij, do thot nonën e tij, e cila është e krishtere. Mirë po ai i kom thonë për shkak se kjo obligim mu sill mirë me dash nanën tonë, me nderu, edhe unë shpresoj te Allahu që vetëm se nuk e kam shef originalitetin e tij, gjenezën e tij, nuk e kam shef këtë drejt, ndoshta për hir të kësaj veprës të mirë Zoti do ta udhëzoj edhe prindin e tij. Atë grua fjalësh. Mu kujto këtu që përmendet ndryrimin e emrit, shumë simbolik interesant, Kemal. Kemal. Gjunë në arabe, Kemal dhe mund plot. I plot. Faktisht e me islam u vojë. U plot, pa absolutisht. U plot sua ja. Allah u paska dhonë. Në ka frimzu, pa frimzu. Që e këtë e me në Kemal dhe më thonë, a njëri është vojë plot. E ka gjithë babën e vetë, dhe ka gjithë dinin e vetë. Allah u akëpër. Edhe u është plësu, dhe në isha Allah ba mirësia ti ndaj nëmës vetë. Familia... Vepër e mire nëmës vetë, bo shkak që edhe nëmë e vetë i shumë. Një hangë kështu të një gazmentit, mirë po ishte një gazmenti cili prezentun gjithë, edhe ata cilët ishin, dhe të gjematli, edhe ata cilët nuk rastisen më ardhë në gjami, edhe ata që kaluan pranë rrugës që i polit unalin, dhe hetun thanë, qka u bo, gjithë kjo gëzimi ma dhe u martu dikosh, na i thamë kemi ma shumë se martesë, kemi gëzim ma shumë se darsëm. Nuk di si ta quajti i përshkruje të emocione që me të vërtet nga ka gëzu dhe nga ka dhonë një motiv më të madhë që ne që jemi fetarë të vazhdojmë në fetarin tonë, që të ruimi me përgjëtsin më të madhë, me fanatizmin më pozitiv të më shumë, dhe thët identitetin e të kulturës tonë, por edhe të kombi tonë, se kjo kombi ka vujt shumë edhe kur shërën kërkuj se ka po, veç hajrin. Mirë po gjithmonë kojshit në kam po zëllëm hoqë.
ama këto e njësën më nëzire shto si më thonë si dzizë do të erdhen në ta hengun ata që falen ata që s'falen ketë u gëzohen që gjithë u gëzohen po gjithë u gëzohen do të elhamdulillah dhe kjo është një simptomi me njëronësën fetare që kemi me mosbatime u fetare përse i gëzohen me këtë dikush buat absolutisht sa që kemi pas edhe thire telefonike do të thotë mendoni njerëzit se unë e mbosh kas unë nuk e mbosh kas unë vetëm do të thotë e kom kry obligimin tim të misionit dhe të profesionit tim që dikujt t'ja mësoj se e ka obligim ta pranoj islamin edhe ai të pasaj të zgjedh. Unë mendoj të tër merita, tër falënderimi ta kanë vetëm Allahut, i cili u zën ka dhënë dhe lën ka dhënë humbje, pastaj edhe nënës vetë. Edhe pse nuk është muslimane, në haku nuk bën me anashkalu të drejtën, nuk bën me muhu. Inshallah Zoti u zën për shkak se është bë sebeb që ta mëson ka duhet ku duhet të trokas këtë. Hamza radhiyallahu nuk ishte musliman. Patjetër. Ama ishte mbrojtje të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pastaj normal, ja vepra mirë. Vepra mirë. U bë që të bëhet musliman. Abu Talibi si ishte musliman, ama deri në fund. Deri në fund ishte në mbrojtje. Kto është ajo që fatkeqësisht i mungon disa muslimanëve tonë që janë me emra dhe familje muslimane dalin kundër fesë islame. Fatkeqësisht. Nëse smunësh me ndihmën, nëse smunësh me pagan, bëri i paanshëm, a din? Ashtu. Mos poko, i paanshëm. Mos u pozicionon kundër vetvetes tonë. Sa në realitet do të thotë është ai cili është flet kundër fesë islame dhe i thot vetit me emër musliman e ka fol kundër vetvetes tij. Nuk i ka bë shërbim as nder as kujt, vetëm e kundërt. Po zgjerum koha veç po na ik, pak na kam edhe disponim, po smuj me kapërcit pa fol edhe një herë për Haxhi Hamzën se unë edhe unë personisht e kam njoft gjatë kohë, domethënë pisa unë shkoj në Mitrovic, a kjo u them i ka sigurisht mbi 22-23 vjet, u isha në medrese vitet e para. Unë vazhdimisht e kam pa xhami, vazhdimisht e kam pa, domethënë pastaj në ligjëratë, domethënë vazhdimisht kam pas një fetar të devotshëm. Edhe emocionimi i ujë, domethënë në ditën e vdekjes së tij ose pas vdekjes së tij, domethënë me plot kuptim, me kisha përkrah dhe kisha kuptu. Domethënë pak shkurtimisht, normalisht ai ka jetuar gjatë kohë, kështu që edhe me vite ka jetuar shumë, është shumë vështirë ndoshta këtë me folur, po disa sekvenca më interesante rrëth jetës ti, dhe më thonë edhe hudga, dhe më thonë që si u mbajt, ose si të radhë, dhe më thonë ideja për me folë për tërë. Me të vërtet, Haxhi Hamzë Mehmeti, i cili ka linë vitin 1912, kur u shpalë pavarësia Shqipërisë, dhe ndrojnë jetë në vitin me 23 dhjetor të vitit 2010. Po dy pavarësi, edhe shumë interesante hoç ka qenë, kur e kanë pyet thot kur ke lind Haxhi Hamzë, ai ka thot kum lind në atë vit kur ka është largu turku prej këtujt dhe ka ardhur shkallë dhe thoshte inshallah nuk ma merr shpirtin Allahu pa e paçi po ik shkallë prej këtujt. Edhe ishte përgjigj Allahu do thot në duan e tij, në lutjen e tij. Haxhi Hamza përveç se ka qenë një fetar shumë i madh, ka qenë edhe një kombëtar, një patriot i pazavendësueshëm, i cili nuk ka mundësi të përshkruhet patriotizmi dhe ndjenja patriotike e këtij burri të madh që me të vërtetë i ka dhënë jehun të madhe jo vetëm qytetit Mitrovicës, por Drenicë, Eshal, Edugaxhin, edhe gjitha rajoneve tjera të shqiptarisë kudo që mendohet dhe flitet shqip. Ai ishte një njeri i cili në Bajramit, kur njerëzit ulen dhe e han dreken dhe drekojnë me antarë të shtëpis dreken e Bajramit, ai i del i përgjigjet thirrës së Shaban Pollushës dhe Mehmet Gradicës për të luftuar serboslavët, për të luftuar çetniket, të cilët ishin të udhëhequr nga ndjenja e nacionalizmit serboslav, për të shkatërruar dhe për të zbrapës shqiptarët nga ato treva. Ai shkon dhe e mbron me krenari dhe me dinitet dhe me një fetari të madhe, do të thot edhe vllazën ton Bashnjak në Novi Pazar atje, në rrethinat e tij, edhe sa është do të thot kur të gjithë e thojnë, të gjithë e kanë dëshmuar, të gjithë e flitet dhe është do të thot muhabet i bisedave në qytetin ton se të gjithë kanë luftu, ulën ose të fshehun pas në do një pengese ose në do një stikami, këj gjithmonë kanë ejtë në kamb duke gjujtë në drejt armiku ti edhe duke thonë se nuk ma merë shpirtin mu plumbi shkaut, po e merë shpirtin vetëm me lejkun cilin ja ka dhonë detyren Allahu Dhul Gjelal. Edhe shpesh i thërës të njerëz që të kontribuojnë, të adoj njëri tjetrin, sa që njëherë para 5 viteve, njëni një gjalli ri rastësisht e godet me makinë,
edhe pak lëndohet Haxhi Hamza dhe pasi të vije vedia, thot me çanit e familja e ati cili më ka dëmtu mu, pa drejtësisht, thonë, po ti je shumë I lodhën, jo, thot, ai shpirtnisht është më I lodhën edhe me brenga ma shumë son, dhe ja fal, edhe I lutë policin, I thot, aman, mos e dënën I djalin se unë kam pas faj, unë I kom dalë për para, edhe pse realiteti këti ishte ndryshme, a ishte në trotuar dhe ishte godit për ati djaloshit I cili dhe thot, pa drejtësisht e goditi. Pastaj, për rasteve që e përmendin, Hoxh I nderuar është se ai ka shërbysur me zënë xhamin kryesore të Mitrovicës në xhamin e Zallit siç e themi ne në Isabek, atë ka shërbyu afër 50 viteve. Do thot Haxhi Hamza ka thirrë zonin jo poshtë, por në por në minare, që është njëri prej sunetëve të pejgamberit alayhi salatu wasalam. Pastaj Haxhi Hamza është një njeri I cili do të thotë në fillim të jetës së tij kur ka shërbysi muezin, ka jetuar në një katon Lubavet, e cila është ky katon është në Drenic, në hymje të Drenicës. Do thotë është 30 kilometra shkurje ardhje, do thotë edhe sabahin kam ka ardhe ka falë në xhamin kryesor të qytetit. Haxhi Hamza është ai njeri I cili Allah azza wajel sprovoi me djalë kur e goditi treni dhe e bani trupin e djalit të tij cop e grim dhe I shkoj t'i mbledh copat e eshtrave të djalit ti dhe filluan t'i zbresin lëtët nga sytë e ti edhe njerës të menduan se ky po qanë për humbjen e djalit ti tha vallahi nuk po qaj për këtë o gjemat po po qaj se tash unë pitu bëjt copat e djalit tim a e zani I kindis po thret e qka I thamon Allahut që smujta me kry këtë obligim para Allahut dhul gjelal ky është Haxhi Hamza I cili kur në natën e pavarësisë në 17 shkurt që zotin na gëzoj inshallah zotin na ndihmon që ta ruim edhe ta ndërtojmë shtetin tonë me halal I ndëgjoj krismat edhe I ndëgjoj do të thot gëzimet e njerëzve të cilat ishin të reflektuar në atë natë të bekuar inshallah hoj doli dhe tha se çka u bë sepse jeton të një jetë shumë modest, as televizor, as radio, kështu mënyrë më askete të mundshme, I lidhur dhe I përkushtuar krejt për Allahun Gjellëshanuhu, doli dhe tha se çka u bë në qytet, se çka u bë gjithë kjo hallakam, gjithë kjo zhurmë, e cila njerëzit ndonjëherë, edhe pse me maturi dhe me dinitet festonin, por ndoshta në ndonjë moment kanë të I kalu edhe atë mesatarin të cilin e kërkon Allahu dhe I dërguar I ti, a I tha se jemi bë shtet, kemi shpall pavarësi, po presim njohje ndërkombëtare prej fuqive më të mëdha botërore dhe prej shteteve mike edhe tha pyti tha sa ushtari ka shteti jon na I tham se me paqetën e hatisarit I kemi 2500 por inshallah dhe kjo do të rregullohet më vonë a I tha nuk matë shteti me 2500 ushtar por shtet I fort kur ka ushtri të madhe dhe numër të madhe edhe vërtet ashtu është edhe besoj që shpresa e ti dashuria e ti për këtë vend për këtë popull, për këtë milet Allahu do të realizoj në emrin e Allahut edhe jam I bindun se Allahu dhul gjelal e mbrojti këtë popull Hoxhin dërum ndoshta për shkak prezencës ti, për shkak duave ti, për shkak sinceritetit dhe modestisë ti. Ky njeri ka bërë shumë për këtë popull, ka bërë shumë për këtë vend, për këtë shqiptari, sikur të ishte e rendit atë ditë kur vdes Haxhi Hamza, duhej patjetër të prezantojë edhe elita e shtetit, prej presidentit, prej kryeministrit, prej ministrave, prej kryeparlamentarëve dhe prej deputetëve, t'i japnin laptumirën e fundit kësaj dynje ashtu siç e meritonte. Por sikur në ramën e hutit plot, sikur zaten edhe e kam theksuar dhe prapë e rithe kësaj, se I mësu ti lëvdojmë njerëz që s'meritojnë për ti lëvdu, ndoshta për shkak mëkateve të mëdha, nuk po hupem edhe nuk po dim, më ia dhon hakun të drejtën që njerëzit e meritojnë. Andaj atë ditë nuk ditëm askush me fol se jemi hup për shkak se kur na largohen njerëz me të vërtet nuk e dimë edhe udhën dhe rrugën ka oborrit dyrt I kemi. Andaj me të vërtet ka qenë humbje jo vetëm për qytetin e Mitrovicës, jo për rajonin ton, por për mbar shqiptarinë. Jo për nga piknisja dhe këndi pse ka ndruar jetë Haxhi Hamza. Ai është dashur ndruar jetë, se te pejgamberi te Zotit ka ndruar jetë, edhe na kemi me ndruar jetë. Inshallah me iman dhe me façë bardhësi. Edhe padyshim ai shkon te Allahu në xhennet. Mirë po, për shkak se na jemi me të keq. Na jemi me pa një njeri të madh si Haxhi Hamzën. Na jemi me pa një njeri I cili në rast kritike, më kujtohet rasti kur përfundoi lufta dhe me dëmë qershor mori fund lufta, e pa njerëz duke çajt te xhamia dhe I tham pse po çon Haxhi Hamzën. Për shkak tha se smudha rasti me luftu dushmanin edhe më bo krah për krah me ushtarët e UÇK-s e të jem pranë ty në kundër serboslave. Do të thot, për shkak plesis së shtyrë,
për shkak moshës së tij, për shkak lodhjes së tij, i cili do të thotë ka jetuar një jetë shumë të varfër në aspektin material, saq nuk e ka pranuar pensionin e pleqnisë, nuk ka pranuar çdo send, as nuk i ka pranuar vitrat, as nuk i ka pranuar sadakatul fitrin, as sadakat, as nuk i ka pranuar zeqatet, as nuk ka pranuar kurrë çdo send, do të thotë është munu që të privohet nga kërkesa e njerëzve, po gjithmonë kërkesën e ka drejtuar atij i cili nuk e lën njeriu duar thotë, ai është Allahu xhalla xjalalu. Prandaj unë kam marr obligim xhami hoxhë me folë dhe atë ditë para hutbes kam folë në xhami, për shkak se atë ditë kur më vë imam në vitin 2006 ka ardhur në xhamin time. Edhe ma ka uru detyrën. Edhe është lutët për suksesin tim në detyrë. E ndoshta këto sukseset që Zoti na i ka dhënë janë për shkak duave dhe lutjes së tij. Dajni. Allah ju shpëlbej, normalisht emocionet nuk mungojnë në këtë rast dhe patjetër domosë nga ajo që folët që është shumë pak sigurisht për atë që thuhet, më kujtoi domosë tamam një njerëz që ka jetuar para linjës 200 vjet, 1300 vjet në kohën e sahabëve, tabiëve, kohën e ulemave të selefit me devotshmërinë dhe zotin e tij, jo me dijen e tij, se ndoshta nuk ka pas edhe as shumë dije, por ka pas që thot populli besim dhe bindje dhe yakin atë që e ka besu. Dhe ku e thotë puna e vdekjes dhe mungesa e elitës politike, ajo ndoshta ka qenë dëshira e tij edhe vendimi i Allahut xhelal që ai të shkon te Allahu, që Allahu që të kënaqet me të, pa u përzive njerëz që smeritojnë me qenë domethënë praninë e varrimin e tij. Besoj se ata dashamirët e xhamisë dhe fesë edhe veprat e mira që ka bërë Haxhi Hamza kanë qenë domethënë në patjetër. Një dilemë që ma lind këtu tregim domethënë dhe me këtë dëshoj ta provoj ta përfundoj emisionin na Hoxhallaf, kjo është një përgjegjësi dhe obligim i madh. A thuvall na do të bëhemi si Haxhi Hamza në devotshmërinë dhe bindjen e tij e para, edhe na do të arrijmë bëjmë xhamat si Haxhi Hamza? Si e shef domthon ti devotshmërinë ton, kontributin ton, flijimin ton në këtë situatë të bashkuar ku na gjendemi? Jemi në situata shumë situata të cilat do të thotë kërkojnë prej neve një seriozitet shumë të madh në punën tonë, të cilën ne kemi zgjedhë me vetë dëshirë, me vetë vullnet. Prindrit tona kanë edukuar në atë formë për të prirë proceseve, jo proceset na pririn neve. Dhe ne musliman duhet jemi shumë vigjilant, jemi shumë të mençur, jemi shumë punëtor të mëdhej, njerëz të devotshëm, për shkak se Allahu nuk i pranon punët askujt përveç se prej atyre që janë të devotshme. In thot Allahu në Kur'an, inna ma yataqabbalullahu min almuttaqin. Allahu e pranon punën vetëm prej njerëzve të devotshëm. Andaj Haxhi Hamza ka qenë një njerëz shumë i devotshëm, një njerëz i cili për këtë dynjë ka qenë, si thot populli, i ngopur. Por kur njëherë nuk ka qenë ngopur për ahiret. Sytë e ti i kanë të i kalu horizontet e kësoj dynjaje. Andaj, atë ditë, gjithaj njeri ka prezentu. Sa që mu ka dhonë, mendaj, hoxhin dërum, se tërë Mitrovica ka zbrit në Shqipal, ka ardhë në Shqipal, në varezat, për shak se varezat e qytetit tonë, e në lagën time atje në Shqipal. I tërë ajë njeri ka ardhë, jep për cilin, edhe sa shumë interesant, një njeri cili, do thotë, ka jetu 102 vjetë edhe një farfur me i harrum për i gjithve, në ditën që i ka ndru jetë hoxhin dërum, nuk ka met shtëpi, nuk ka met qajtore, nuk ka met gjami, nuk ka met shkoll, nuk është merë të orë e klasës e mësimit, që është villu në adet e mënyrë të panatërshme, mënyrë të natërshme, mënyrë indirekte jenë detyru me folë për Haxhi Hamzën. Se ka vdek njeriu më i vjetër i qytetit. Në realisht ai ka qenë njeriu më i vjetër i qytetit. Edhe hoxhi ndërum ne duhet të marrim mësim për nga përvoja e tij, për shkak se shpesh thonte Zoti, ai e përdorte shpesh një fjalë. Thonte Allahu ju fol njerëzve nëpërmjet veprave të tij. Ju ka dhënë njerëzve, ju ka ndihmuar njerëzve, pa ndihmën e tij nuk ka mundësi të mendojmë, nuk ka mundësi të frymojmë, nuk ka mundësi të rrugtojmë, nuk ka mundësi të punojmë, nuk ka mundësi të mësojmë, të studiojmë, të përparojmë ku ta dijonë. Edhe thashte sa pak e adhurojnë Allahun, kurse shejtani i mallkum njerëzit vetëm sherrin ja kanë pa, asa shumë ka pasues shejtani. Andaj nëse ne dëshirojmë të jemi në rrugën e Allahut, vërtet duhet të na shërbejnë përvojat e këtyre njerëzve, na ndihmojnë për të i kalu pengesat edhe sprovat, se hoqë të edin fare mirë edhe gjemati duhet të informohen se cila ko i ka njerës të vetë, se cila ko i ka rëthanat e veta, i ka sprovat e veta. Pra ndaj ne kemi obligim që mënyrë vlaznore të unifikum, të koordinum, të bashkum, të ecim për para, sepse që ka bojmi bashkë nuk mundu me bo vetëm asë.
edhe të gëzohemi për të meritat e njëri tjetrit, edhe të hidhërohemi dhe të shqetësohemi për dështimet ndaj njëri tjetrit, edhe të mbulojmë tmetat e njëri tjetrit. Edhe jam i bindur në Hoxha Fendi, se sikur ne të merrem me tmetat e vetvetave tona, vallai nuk na del komu marr me tujat. Edhe pse njerëzit sot merren me të tjert, sepse kanë harruar vetveten e tyre. E Hoxha i ndërum Haxhi Hamza të thotë ka na ka fol me veprat e tij, na ka fol me fjalët e tij. Na ka fol me shëmbulltyrën e tij. Se njeriu me një fjalë do ta përmbylli pra fjalimin tim Hoxhi i ndërum se ai na ka fol praktikisht mos shkoni pas dunjas se nuk mundem me marr ata. Por ikni prej saj, aja do të vjen pas juve. Sikur se hija e njeriut që është për njeriun. Nëse shkan pas saj, kur nuk mund është me arrit. Por nëse ik prej saj, aja vjen pas teje. Ma kujtut me këtë rast, aja ka qenë i varfën, s'ka pas shpit madhe, s'ka pas orendi i shtepin në ti. Jetë shumë modeste. Dhe më thonë, për këtë shka ka marrë shumë me vete, ka marrë këtë qytetin e Mitrovicës në ditën e vërimit. Ditën e vërimit. E kundërta po ndodh me njerëz që kanë lënë pas vete pallate dhe pasuri të mëdha, te vorimi po shkojmë 5-6 vjet. 5-6 vjet. Mund, kjo është një rast konkret. Konkret. Ishti njerëzit me mendu se ajo që e mërti me vete në vorë është vepra e mirë. Vepra e mirë. Që e knaqë Allahum në gjera pas e shërbim popullit vetë, tjera të gjithë janë kalimtare. Hoxh, na detyrimisht du të ndamë si veç emisioni përfundon. Ma beti me ju është i kanëshëm, i lezëshëm, na e franurim Allahum në fuqi plot i cili na mundësoj që të takojmë me ju, dhe më thonë, pa do një planifikim para prakmi, po ja, ko dhe në Allahum me ndodhë diçka dhe ndodhë, e rusim Allahum që ju e tje bereqet amin, në punën dhe angazhime të ju, e tje bereqet familjen të uaj, diturin që e keni, të ju e pëshëndet dhe të ju ndihmon në qeshën e shëndetit, amin. Që me shëndetin që keni pasaj të shërbeni këtë fej, si është amin. Ma mirë, e rusim Allahum dhe gjelal, publikisht që të ju ndihmon në realizimin atë dy objektiveve të mëra që i përmendëm në fillim, do një afrimi njerëzit të Zoti dhe afrimi njerëzit me zveti, pa dyshim janë dy objektive madhore që nëse realizohen, pa dyshim se kush është pashë me Zotin dhe pashë me njerëzit, pa dyshim se a i ka veqin i lumë të dunjo dhe në gjennet, inshallah, të rëndë mirë. Allah ishë përbleft me të mira, i dhash gjithë mirë, a gjamës gjithashtu bëjmë dua për te që Allahu varin të jabon një bache, për bache e gjennetit, amin, dhe të gëzon me të mirat e ti, amin. Dhe më thonë në varë para se me gëzu ditë për derë për Allahu subhanë. Të ndërruar shikues, besoj që ishte takim interesant, ishte takim emocional, lusim Allahun dhe gjelal që ne e gjithashtu gjithë neve emocione të theksuar në lidhje me fenë dhe parimet e fesë dhe lidhje me burat e mëdhej që kanë jetuar këtë fe dhe janë mundu të kontribuojnë më atë sa kanë mundë lidhje me këtë fe. Zotë ju shpëlejtë për vëmendjen, dhe në takimin në arshëm, e selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.